Mi brama dhe mi se erdhët në 360 gradë. Ora është 21:04, do të mësoni tani që ka filluar fushata, nuk fillojmë do të asnjëherë në kohë, gjithmonë të fillojmë disa minuta me vonesë, sepse tensionet politike, bisedat politike janë në ABC News njëra mbas tjetrës. Pra, se tu është e lë njëri e merr tjetri dhe jemi, se tu është i gjithë ABC është një emision i vetë. Pra, mësoni me këtë. Okej. Gjithë minutazhin që kemi dispozicion do merrem me politikën e brendshme, fushatën elektorale. Nuk do kemi gjeopolitikë, di ata që janë fanse të gjeopolitikës le të presin ndoshta të hënën. Dhe për herë të parë në 360 gradë, në këtë edicion, se në edicionet tjera kanë pas, vjen Endri Shabani, mi mbrëma zoti Shabani. Faleminderit për ftesën. Kandidat për deputet në Qakun e Tiranës me siglën Nisma Shqipëria bëhet. Do ndihmohem dhe nga të tjerë, për momentin kam zotin Arben Meqe, mi mbrëma zoti Meqe, dhe Ilir de Maria, mi mbrëma dhe Mbrëma. Pritet të vijë Anduela Labani, Anduela në qoftë se është këtu let vit, tulet, s'ka problem, ne nuk kemi sekrete nga publiku, dhe rrugës është edhe Roland Beko, politolog, ja për të shfaqet Anduela, mi mbrëma Anduel, njëse erdhe, ja një plan i parë për ty. Pritet vijë dhe Roland Beko, politolog, për të zbërthyer dhe për të se mikrofonuar akoma. Po, mund dalës mikrofonohesh dhe vjen prapë, nuk ka problem, e zgjidhni vetë. Atë, në këtë, për të dekriptuar këtë situatë, unë kam vënë disa tituj, për shembull, titulli i parë është sondazhet nxjerrin Ramën fitues dhe Berishën të dytin. Po të tjerët, pa, nuk është i pyetje drejt për Shabanin, për programin, për gjitha, por them që këtu ka një fole analize të cilën Endri mund na i shpalosë. Atë, pyetje direkte, pse këto sondazhe, njerë beson ke këto sondazhe? Ta fillojmë kështu. Shiko, sondazhet janë metodë shumë e vjetër për të kuptuar si do votojnë njerëzit. Po. Pa dyshim që ato masin një lloj temperature, është një fotografimi i çastit kur është zhvilluar sondazhi. Po. Kanë gabueshmëri për forcat e reja, gjithmonë, për shkak sepse elektorati i forcave të reja nuk është i stabilizuar. Për shembull, ti e di ai që voton për PS-n dhe PD-n e ka stabilizuar pak a shumë idenë edhe votën. Për forcat e reja është pak më e vështirë. E megjithatë, unë kam vënë re një gjë, që nuk ka. Sa keni dalë në sondazhet në Prishtinë? Nuk ka asnjë sondazh që e mohon faktin që të rinjt dhe në veçantë koalicionit të rinjve Nisma Shqipëria bëhet, do të jetë në parlament. Po. Pra nuk e mohon, këtë realitet nuk e mohon asnjë sondazh. Unë besoj që rezultati do jetë parlament, do të jetë 1, 2 apo si grup parlamentar? Sondazhet variojnë nga 6.5% për Nismën Shqipëria bëhet deri në 10%. Që përkthehet në deputet? Që përkthehet në 7 deri në 14 mandate. Që do të thotë, në qoftë se keni parasysh ne kemi një sistem zgjedhor që sondazhet nuk e zbërthejnë dot tamam. Por ajo që është e rëndësishme është që për herë të parë në 34 vjet, të paktën çfarë thon sondazhet, por unë besoj që siç thash, realiteti mund të jetë më optimist se që nxjerrin sondazhet. Për herë të parë do të kemi në parlament të rinj që vinë nga parti që nuk janë shtojca apo ndarje të partive të vjetra. Se ne kemi pas parti të vjetra, të cilat janë ndarë dhe janë kriju parti të reja, po për herë të parë kemi parti të reja të formuar nga njerëz që vinë nga aktivistë shoqërisë civile. Vllai pa ka qenë me atë Shqipëria. Një sekond, jo, 1 minutë, Devalia, 1 sekond. Atë, Shabani, kam një pyetje tjetër. Mendon që to sondazhe të cilat po bombardohet opinioni publik e sugjestionojnë publikun, pra si thua, i japin një bindje që është e kohë të votosh për alternativat e treta. Për shumë, voto ose PS-n ose PD-n siç e ke zakon, të 30 vjet i bie, pak a shumë, dhe këto të tjerët me një fjalë është e kohë të harxhosh votën sepse këta nuk dalin. Ka një efekt negativ për ju? Çdo sondazh që bëhet mediatikisht është instrument mediatik. Pra keni kritik në lidhje me llojin e sondazhit Nuk dua të hyj me metodologjisë. Unë jam studius i shkencave politike dhe i drejtësisë, jam marrë me sondazhet, kam kritikat e mia për metodologjinë e disa prej sondazheve, por nuk dua të hyj fare këtë diskutimi. Padyshim, çdo sondazh që bëhet për publikun ka dhe një qëllim
marrëdhëniesh me publikun. Tani, si ja dalim ne që të kemi 34 vjet disa njerëz që akoma premtojnë ujë dhe drita? Vetëm duke kriju bindjen njerëzve që asgjë s'ndryshon. Pra duke i krijuar pesimizmin, kështu që pa zëvendësueshëm domethënë. Nuk do ta përjashtoja edhe mundësinë që me ose pa qëllim këto sondazhe krijojnë këtë efekt. E kanë. Kësaj radhe nuk e mohojnë dot. Pra ju dëmtojnë. Megjithatë nuk besoj që na dëmtojnë sepse njerëzit e kanë ndarë mendjen, nuk ka sondazh që i bind për të kundërtën. Ai mjafton shkoj të hapi çezmën, të shohë që pi ujë depozite në qendër të Evropës, në mijëveçarin e tretë ku popujt e tjerë kanë gjetur ujë në Mars, dhe unë besoj që do votojnë për ndryshimin. Do votojnë për ndryshimin. Dakor. Ndërkohë më thonë që vjen zoti Beko, më mbrëma Beko. Mbrëma ndjes. Jo, s'ka problem. Pati probleme me trafikun, blokime? Pak më bon unë, pak trafiku dhe unë bashkë. Okej, mirë se erdhe në 360. Faleminderit. Me që fakt do doja që të vish më shpesh, por kjo është e hera parë në këtë edicion, dhe më bërë shumë qefi që erdhe. Faleminderit. Po ta bëjë ty pra, me që erdhe vonë, po ta bëjë ty pra pyetjen që bëra dhe Shabanit. Këto sondazhe nxjerrin Ramën fitues dhe Berishën të dytin. Po të tjerët, është pyetja. Pra, asgjë e re nga fondi perëndimit. Ai lindje, si dush ti po. Çfarë ndodh? Ka si gjë tre në këtë në 11 maj që po vjen? Me thënë të vërtetën, nisur nga, le të themi, sondazhe që beshin para një viti ose diku aty të zgjedhjet lokale, shikoja që kish një, le të themi, elektorat ose një opinion publik shumë të skajuar ndaj politikës së vjetër. Ishte atyre 65-70% që opinioni publik e refuzon dhe klasën e vjetër politike. Dhe shpresoja se me krijimin e forcave të reja politike, do të kishte një thithje më të madhe të atij që quhet elektorati gri. Ja ku ke një profesues të forcave të reja, do të orientoheshin drejt këtyre partive të reja. Me gjithë respektin e madh që kam për zotin Shabani, po dhe për lëvizjen e tyre, doja të thoja që ende nuk e pash atë që unë prisja. Dhe duke qenë se Qa prisje konkretisht? Do të thënë opinioni publik, votuesi, qytetarë, ta themi si të doni, ti përkrahnin më shumë forcat e reja politike dhe të ndaheshin më shpejt nga dy fuqitë e mëdha të politikës, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Beko, e ka fajin populli apo e ka fajin nisma Shqipëria bëhet? Jo, nuk e kam vetëm për nisma Shqipëria bëhet. Po, unë nuk e kam partia tjera, me që kam profesues e nismës. Fajin e kanë këto, nuk e ka populli. E kanë këto që nuk e... Ose kemi popullin shumë, ose kemi popullin që oktej, që e pesi si e mori vetën doktori... Populli i dha sinjalet. Nuk e peti sa bëri, do më thënë, ishte Luzin Basha, Partia Demokratike... Se ka njëri fajin... E nxori nga partia, sepse kështu i tha ambasada, mendojon, kështu thuaj, sepse nuk mund të ishte një non-grata tjetër, por e ti, a një të shku një të bë formacionin e ri që e quajti Ortoria, dhe griu, dhe mori pra partinë. Po fiton e i që lufton. Ata që rin pas murit... Dhe më dhanë këta... Po je sigurt që... Një minutë, do të them, jo, mjaftu shumë jo, për mendimin tim jo. Do të them, lufton ai që fiton. Ai që fiton është ai që fiton, edhe pse unë jam kundër ti dihet publikisht, domethënë. Po unë di se s'ke lufton. Është 81 vjeç dhe bën 10 takime në ditë, nga njëri skaj në skajin tjetër, pavarësisht me ato demencat e tij, me ato, do të them, problemet që ka, por ky është fakt. Nuk mund të fitosh dot duke qëndruar pas murit, duke hedhur në një guriçk, duke dalë në një televizion dhe duke thuar që u fitova. Dhe partitë e reja sot punojnë me hile për vetveten radh parë, sepse këta po të donin që të vinin me një qasje që të rritë vëmendjen e opinionit publik, duhet të kishin bërë, se s'bën duhet të kishin bërë një koalicion të përbashkët të gjithë. Dhe të vinin si një pol i tretë i fuqishëm, të paktën në perceptimin publik, jam i bindur që do të gjendë edhe përkrahjen e mediave të opinionit publik dhe do rritej pritshmëria të paktën. Gjë që nuk u realizua sepse këta dolën secili për interesat e veta. Pra, e kam thënë dhe në një televizionin tuaj do ta përsëris prapë. Ndoshta ata mendojnë që ata i shprehin më mirë interesat e opinionit publik e popullit. Shiko, fakti që kemi një parcelizim të këtij që do ishte poli tret dhe ku të gjithë luftojnë për të marrë 1, 2 dhe maksimumi 3 mandate, do të thotë që punuan për interesat e veta. Dhe është ajo që thotë një filozof që kur ti punon si politikan, ti mendon për interesat e çastit dhe për interesat e pushtetit personal.
kur vizionin yt ose kur ti sillesh si burg shteti ka një vizion më të gjerë dhe mund punon për gjeneratat. Këta duhet dilin mbi interesat e çastit. Nuk kanë mbaruar. Duhet të bënin rolin e tretë. Jo, semi në 13 Tani janë në zgjedhje. Semi në 13 maj, se nuk kemi rezultat. Jo, flasim para një koalicion para zgjedhor. Notën pa bërë provimin. Para zgjedhor. Unë flas me këto që japin sondazhe, a diskutojmë për sondazhet. Dakor, jo. Tani se çdo ndodhi datën 20, shikoj, mund ndodhi në një mrekulli, për shembull në Spanjë në 2004 ishte në avantazhe djathta. Më duket se ka qenë si e ka pas Aznar, më duket se ka qenë atë kohë, dhe fitoi Partia Socialiste sepse ndodhi një shpërthim bombe në një tren, nuk pati transparencë nga ana e qeverisë dhe për 2 javë u kthye përmbys gjithë opinionin dhe fituan socialistët. Xhabani, juve gjithë nga një gjë godite shumë tani Xhabani ka dhënë replikën se pastaj pudhemi në debat. I the që rin mas gurit dhe edhin më shumë e kam për atë që kisha vetë kryetar. Sepse ju thatë, e përmendat, do të thënë ju thatë Berisha Basha, në një moment saktuar Basha e kishte shumicën dhe humbi shumicën. E humbi sepse nuk bëri luftën, qëndronte në zyrë, nuk doli. Unë shumë e mendoj. Unë për vete isha në luftë. Po shokët nuk i kisha në luftë, më lanë vetëm aty dhe i nuk vlen për rastin tim, apo për nismë Shqipëria bëhet, sepse ne kemi kryer një koalicion të rinj. Dhe për ju i kam 2 argumenta, por mund t'i japësh. Ne kemi krijuar një koalicion të rinjve. Pra, jemi bërë 3 forcat të reja, jemi 2 nga 3 forcat e reja, jemi bërë bashkë. Kemi marrë lëvizjen për drejtat e punëtorëve, kemi marrë një grupim që vjen nga diaspora, kemi bërë maksimumin për të krijuar një front të rinjve. A do ishte mirë që të ishin të gjithë këtu? Padyshim që do ishte mirë. A ishte në dorën tonë? Nuk ishte në dorën tonë. Kështu që kjo kritik vlen për ata të cilët kanë zgjedhur që të garojnë vetëm në zgjedhje. Ne kemi krijuar koalicion. Në lidhje me betejat, ne jemi nga ata të cilët me aq mundësi sa kemi patur, kemi bërë disa beteja në këtë shoqëri. Pra vim me një lloj bilanci, jo vetëm si aktivist shoqërisë civile, që padyshim kemi protestuar për çështje që janë shumë të rëndësishme në shoqëri, si çështja e çmimeve, kemi bërë 100 kilometra në këmbë për banorët e Zharzës, kemi protestuar kundër importit plerave, kemi protestuar kundër prishjes teatrit, kemi protestuar për vjedhjen e lekëve të ilaçeve, por ne kemi shkuar në SPAK. Pra që është një gjë të flasësh kundër atyre që e vjedhin shqiptarë, është një gjë tjetër ti bësh bashk një dosje, ti çosh SPAK dhe të shkaktosh arrestimin e njerëzve shumë pushtetshëm. Ne kemi nisë që në 2019, ditën e 3 të SPAK-ut, kemi shkuar atje, kemi çuar dosjet që të kanë sjell arrestimin atyre edhe prerjen atyre fijeve që vidhin lekë ilaç. Arrestimin atyre ka sjell vetë atyre që kanë bërë korrupsion. Po, ne kemi çuar SPAK. Ne kemi çuar në SPAK. Kemi nisur hetimin. Për shembull Ilir Beqaj është sot prapa hekurave. Xhabani këtë në konsumume më je 20 ditë para fushatës. Janë 20 ditë para fushatës. Ilir, ti mund mos ta vlerësosh. Jo, nuk është se nuk e vlerësoj, po e ke konsumuar këtë disa herë ta kam një gjuhën. Unë do ta them prap, sepse dua. Po nuk ka se është bërë arrestimi, nuk ka efekt më. Mos u mërzit. Unë do ta them prap. Medalje do morësh për të, nuk merr dot medalje për të. Jo, nuk dua medalje. Po jo, pra se këtë do të kuptohet fakti që kemi bërë beteja. Me aq instrumente sa kemi pas. Tashi përballë kemi ndërkohë që un kam luftuar për të denoncuar, pse shqiptarët nuk kanë besim që t'ju bëjnë juve majorancë. Do ta shohim në 11 maj Ilir. Nëse ti beson që do të jesh majorancë në 11 maj, unë besoj që asnjë nga ata që i ka 10 shqiptarë do të 34 vjet nuk do jetë majorancë në 11 vjet. Pra, ishte SPAK-u pika juaj e fortë. Kush janë ata që keni? Ajo është treguar guzim. Po themi rezultatet, ata që nuk e dinë. 2 ministra janë në burg. Jo të gjithë kanë vëmendjen aty ku 2 ministra janë. Po nuk ka rezultat ky kallëzimeve. Kush janë këta? Kujtoja pak publikut. Ilir Beqaj për çështjen e sterilizimit. 170 milionë euro. Ju mendoni që jeni juve ata? Jo, nuk mendoj, është fakt ky. Mirë, ti ke bërë denoncimi, ka vepruar drejtësia, nuk gati dosjen, e kam mos si qytetar. Po më lë një minutë ta bëjmë debat. Ti si qytetar kur shkosh në ilaç, kur shkosh në spital, ato ilaçe, ato para që do të shkonin për ilaçe. Po jo, tash nëse e di, në rregull, ti them për ata që nuk e din. Ato lekët që duhet shkonin për ilaçe kanë shkuar për vila. Dhe un kam pas guximin të shkoj në SPAK dhe të shkaktoj arrestimin e këtij njeriu. Tani nuk mund të thosh se s'kam bërë
bërë betejë. Ka shkaktuar krimi që ka bëuar, jo ti mërzotëri, një njeri që bë krim. Mërzotëri në këtë vend ka shumë të korruptuar, ka pak që luftojnë me zyrtar të korruptuar. Ne kemi çuar dosje të tjera që përfshin oligark, që kanë marrë toka publike, që janë dhënë falas. Pra kemi bërë ato beteja me sa mundësi kemi pasur brenda parlamentit. Do luftojmë që të ngrejmë komisionet hetimore, që të ashturim të rrjetin e Meri Mangës që mban peng për progresin e brezit tim. Kjo është beteja. A mund të bëjmë më shumë? Padyshim që mund të bëjmë. Po ndryshe nga disa të tjerë që nuk kanë bërë asnjë betejë, ne kemi bërë disa beteja me qendroni politikisht. Mund ta pyes pak Andruenin me që është gazetar investigativ dhe i di shumë mirë historitë e këtyre rasteve që sapo përmendte. Ka patur një ndikim kaq të rëndësishëm zot Albani denoncimi që ka bërë, po themi, nisma Shqipëria Bët, apo... Nisma Thurje. Po, fal. Nisma Thurje? Në rast e denoncimi. Kanë qenë një indicje parsorë e nisjes së hetimeve për dosjet që po flasim, qoftë dosjen e zotit Beqaj, qoftë dosjen e kryetarit Bashkisë Tiranës Erion Veliaj, pavarësisht që në dosjen ndaj kryetarit Bashkisë Tiranës pati një hetim pasuror, pra nuk ishte se kishte fakte të tjera. Kallëzimi jonë ishte për pastrim parash, për shpërdorim detyre, kështu që lidheshim, por në rastin e Ilir Beqaj ka qenë vetëm kallëzimi jonë. Në rastin e Ilir Beqajt, unë e thash që ka qenë indicje kallëzimi që ju keni bërë. Ka shumë nga antar apo pjesëtar të partive dhe subjekteve politike në Shqipëri. Zhej që kanë dorëzuar në SPAK materiale të cilat kanë shërbyer si indicje dhe nisjet e hetimeve. Indicje, po prova gjëra kanë nuk, tona po. Provat gjenden rrugës. Në rregull, dakor. Por indicjet janë ato që çon tek prova. Arkitekturën e denoncimit, këto duhet të jenë. A mund ta rresoni në pjesën më të madhe? Në pjesën më të madhe të zyrtarëve. Një minutë. Unë e konsideroj këtë një sukses shumë të rëndësishëm civil, pra një betejë politike e natyre civile që ti shkon në drejtësi, drejtësia reagon për fat mirë dhe ta e kanë tributin e vetë, e kanë... Edhe për një arsye tjetër që SPAK nuk nis hetime kryesisht, duhet i kishte nis, nuk nis. Ne kemi kam në favorin tënd. Një minutë, ne kemi kulturën e përbaltjes, ne themi për ty Ilir Demania ti e ky, Anduena ky, Beko tradhtari ky, Meçë ky, Zhej gjithë bashkë. Dhe kur vjen muhabeti për të shkuar, kur vjen puna për të shkuar, për ta faktuar apo për ta çuar në prokurori, këtë akuzë dhe këtë përbaltje për ta ndërtuar në denoncim, nuk e bëhet. Kështu që mendoj që kallëzimi ka qenë shumë konkrete dhe me prova të fakte konkreta. Kam një pyetje për zotin Meci që duhet ta futet ai në bisedë. Meci, do të pyetash po ajo. Ore, shqiptarët duhet të ndrojmë shqiptarët apo duhet të ndrojmë Ramën me Berishën, që na dalin një i pari tjetëri dyti. Kam përshtypjen që apo jemi popull pa fantazi. Qa bëhet shumë? Nuk e di do më lërë qiko, sepse më duhet... Me kursin, me pikatore. Kuptohet. Po të la dhe Malia që ndërhynë gjithon, t'je di. Unë jam njohës i mirë i fshatit, dhe di që në fshat pensionet janë shumë të ullëta. Si? Pensionet janë shumë të ullëta. Dhe natyrisht, qeveria nuk ka bërë punë për t'i ngritur pensionet. E di që kosto e punimit të tokës në fshat është shumë e lartë. Dhe qeveria nuk ka subvencionu fshatin. E di që nivelli jetesës fshat është jashtëzakonisht i ullët dhe qeveria nuk ka bërë fare punë për të ngritur nivelin e jetesës. E di që fshatari me koston e punës nuk detë në treg, sepse konkurohet nga tregu i jashtëm dhe qeveria jo vetëm nuk ka subvencionuar, por përkundër ka bërë politika për të goditur fshatin. E di që gjysmat e fshatrave ju ikën drita sa eri duhet dhe qeveria nuk ka bërë që të elektrifikojë gjithë Shqipërinë. E di që 90% e fshatrave gati nuk kanë ujë. Dhe qeveria nuk i ka bërë. Vi në qytet. Unë e di mjaft mirë që në qytet gjithë pensionistët kanë rroga minimale. Unë e di mjaft mirë që 90% e qyteteve të Shqipërisë nuk kanë ujë 24 orë. Dhe po i vazhdoj këto nuk që i di unë dhe që i dim që të gjithë. Dhe mund të kem të drejtën që tashmë të dalë dhe të them fshati po vuan, qyteti po vuan, intelektuali po vuan, dhe gjitha këta janë produkti qeverisë. A më bën kjo artikulim mua person që duhet merë me politikë dhe që jam ai merituari që duhet marrë drejtim në vendit? Se e themi gjë të tillë.
I shoh që gjithë pa përjashtim këta që marrin përsipër tashmë të jenë antiqeveritar. Pretendimi, pensionet ulta. Pretendimi, s'ka ujë. Pretendimi etjera. Gjesharaga është kur thot Berisha që ka qenë kryqëzim. Po mora Berishën, po mora Shabanin, po mora të gjithë me radhë dhe i fut në sinkron, do shofësh që është e njëjta metaforë, është prerë të këtë gjithë. Pse e them një gjë të tillë? Ai bën kjo lider dhe ai bën kjo persona të përshtatshëm për të votuar, këtë duhet pyes. Dhe këtë duhet të artikulojnë në momentin e parë. Shpeshherë 90% e jetës politike tyre është vetëm goditje, evidentimi këtyre problemeve dhe për i vërtetës unë duhet të jem shumë i ndërgjegjshëm në këtë rast dhe shumë i luajal në artikulimin tim, nuk i të bën. Pra, që ti të marrësh shpatën dhe të ndjerësh gjithë problematikë që i ka vend, nuk të bën faktor. Çfarë të bën faktor tani dhe do vite përgjigja juaj. Është e vërtetë që shoqëria civile bëri këto aktivitete. Po më fal, gjithë ato që listohet se kam unë tani se më ngeli vonë. A mund ta ndajmë? Vetëm një sekond, patjetër. Tani. Gjithë që listohet ti s'ka pensione, rrogat e vogla, s'ka subvencione. Ç'o bëjmë tani? Do mbajmë këta që na kanë vjedh. Se edhe një herë ti ndërtove një apostrofim shumë dramatik. Jo, mendova se çfarë vazhdon. Ti të marrësh mikrofonin. Po. Dhe të dalësh në opinion duke i evidentu këto, kjo nuk të bën të votueshëm. Po pse kështu është, ore, kjo pikturë që bëhet ti. Ore, ky e ka që kanë një alternativë që ti besojnë më dha. Ka një formë ky është roli që duhet luajë. Me këtë ndërhyrje, Së ndërhyva më të. Jo, më morë minutazhin. Se s'kuptova, më nuk po kuptoj. Narrativa ime nuk është kaq. Pa ujë, pa këtë dhe mos u ankohet. Ata të pak nuk e mbyll arsyetimin. E fillova dhe thash lutem le vetëm pa kohë ta mbyll. Po. Ka shoqëria civile, jo. Utrondita me që nga nuk jemi me minutazh këtu me që jemi me mendim. Po flas atëherë. Jo, po na trondite me përshkrimin që bëjmë. Gjithë kjo ndërhyrje kisha mbaruar. Po ty zgjatë sikur të Gjithë kjo ndërhyrje kisha mbaruar. Po, vëri pikën tani. Gjithë aktiviteti i shoqërisë civile për të cilin ne krenoheshim, kishin shoqërinë civile, u transmetua tani që si ishte shoqëri civile, por ishte pararoja e lëvizje politike. Me që a thot që këta duhet të shkëputen nga shoqëria civile të dalë në politikë. Je shoqëri civile, po je politikë. Përsëri, shoqëria civile, aktivitet shoqëri civile, të prodhon një bazament për të futur politikë, po përsëri nuk të bën faktor për të votuar. Kuptojnë, për të votuar. E treta. E treta, ta mbyllet këtë votimi e kapi mirë Bejko. Dhe ai është thelbi i gjës. Unë të kuptoj ti. Votimi është një proces sa politik, aq dhe organizativ. Të gjitha që dalin me programe. Okej, jo, po s'mo flet se strategjistë tani politik. Jo vetëm në Shqipëri, po në gjysmën e vendeve të botës nuk gjën njëri programe, sepse të gjithë do Shqipëri e din që nuk realizon njëri programe dhe programi është demagogjik. Atëherë, ajo që etalon një person të votueshëm dhe ta bën konkluzionin është ky që do them tani. Po ti deri dje thosh se s'ka program partia s'ka program ai. Shabani replik. Analiza ime përfundon Ka 1% të saktuar. 1% të saktuar pra pjesa më e madhe të zorat parë, në dytin, tretin tani. Konkluzioni është një dhe i vetëm. Zotëri, në qoftë se në këtë fushat nuk organizohesh, nuk mbledh njerëz, nuk demonstron që ke forcë, arroje që e person që pse demoralizuar, s'ka demoralizuar. Kush do tjetër. Po si më harrohet tani? Po e nis nga e fundit, ku është kamera? Kamera ja prit një sekund, baja aty statistikë. S'ka problem se kam pafundur nga këto. Takime për ditë. Mos i shpejt, po i shpejt. Mirë për takime, s'ka rëndë. Mendova se kishin koka të prera kështu. Për mua ky është sondazhi i përditshëm. Me që zoti Meçi tha, s'duhet organizuar sjellësh njerëz, ja u i ke. Tani dua të përgjigjem. Ktu demonstrojmë këto. Duhet demonstrojmë. Po, në çdo lagje. Në çdo lagje. Unë nuk thashë ti i pavotueshëm, e të kuptoj. Jo, po s'po kundërshtojmë ty. Tani, tha një gjë zoti Meçi që ishte me drejtë. Tha ore, do e marrësh, do kërkosh votën për programin, me gjithë se pasaj tha që programin s'ka rëndësi, apo do kërkosh votë kundër. Unë dua votë kundër.
Unë dua vot për të luftuar këta që e kanë marrë vendin peng. Dua vot për të kufizuar mandatin. Po jo, priti minutë, se me këtë votën kundër u bë Kenano Berisha, u bë Rama, me këtë votën kundër rrjetin e Merimangës që kanë ndërtuar Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta. Unë dua vot, dua fuqi që të luftojmë këta dhe tre. Dua vot për të kufizuar mandatin e dekanëve, dua të kufizoj mandatin e kryeministrit, dua vot për të krijuar shanset barabarta për brezin tim. Po, në këtë moment të historisë, rolin që unë kam në politik dua vot proteste, vot kundër këtyre, vot për të larguar këta që kanë vjedhë të vend, dhe vot për të luftuar për brezin tim. Kemi që ato jemi të vjedhë, sepse ti ke njerëz që janë fol për abuzime, partnerit ju vini folni si shqiptar o Shabani. Po më doni, shiko, unë ju shoh dhe nga televizori, mos ka problem, po nëse më ftoni në studio, më leni të flas. Po më të flasë, ma hapni minuta, ti ke fol më shumë. Po ç'ke më burri dhe o tani? Ai është kandidat, po ju mos nuk të fal fare. Më thënë jo një akuzë. Do të ngritë një hipotezë më burr, më the që duhet të marrësh vota jo për protestë. Me ty mos do di se the unë dua një vot për këtë punë. Ashtu e dua. Pyetja ime në këtë rast, nëse jemi në këtë rast. Vazhdo. Ti kërkon vot për të qenë individ të parlamentit të zërin, të bësh grup parlamentar, apo ti jesh faktor, më fal tash tjetër në fund, apo ti jesh faktor qeverisës. Po të shpjegoj. Denoncues e ka tani. Ka disa faza. Ka disa faza në jetën politike të një grupimi. Në këtë fazë, roli që nisma Shqipëria bëhet, unë si Endrit Shabani, nisma thuri si pjesë e këtij koalicionit, është rol denoncues. Rol për të luftuar përballë klasës vjetër politike që unë i kam parë, që kam qenë kopsht, i kam parë në pushtet. Po denoncime denoncojnë gjithë me popull, gjithë denoncojnë. Dua nga parlamenti të ngrej komisione hetimore, të rikthej pasuri që na është vjetër të vend. Dua të vendos kufizim mandatesh. Dua që të shkoj atje në parlament të flas për hallet e njerëzve të zakonshëm, sepse e shoh foltorin e parlamentit që flitet vetëm për hallet e dy familjeve. Pra, unë këtë rol dua të bëj. Patyshim, familja Berisha, familja Rama, këto dëgjojnë. Hallet e këtyre janë. Unë dua që të flitet për hallet e familjes shqiptare, dua të flitet për fermerët. Kjo propagandë, Zoti Meçe përmendi fermeri. Pse është fermeri i varfër? Pse nuk ka subvencione fermeri? Se ja kanë vjedh lekët fermeri. I kanë vjedh subvencionet e fermerit. Kush e denoncoi këtë? E denoncuam ne. Shkuam në SPA. Dhe kërkuam që çdo njeri që ka vjedhur lekët, që janë vjedh fermerëve, ndihmat që vinin nga BE-ja për fermerët, unë kam shkuar në SPA, e kam denoncuar dhe patyshim të gjithë ata që kanë marrë lekë që vinin për fermerët dhe kanë bërë vila në Bregdet, qofshin këta politikanë, qofshin këta grupe kriminale, qofshin këta gazetarë analistë, që kanë marrë lekë të peshkatarëve, që kanë marrë lekë atyre të cilët sot e derdhin qufin në lumë dhe ndërkohë ne importojmë qumësh nga Serbia. Kjo është betejë tonë. Dhe nëse unë ja dal të largoj këtë klasë të vjetër politike, ta qarkulloj ujë në Shqipëri, mos e vrit vere fare, mos ty sta mush ty sa propagandë. Ti the jo, po një jo për burse ju. Ore ju pa ardhë fuqi nuk një gjoni, imagjino kur vini. Një jo për burse kështu si folti nuk vim njeri për të për një datë. Unë jam duke folur me atë që po në ndjek nga kamera. Dhe ati kërkoj mbështetje që të luftoj të klasë të vjetër politike që e ka marrë të vënd pengë. Po pra ata ka marrë politika me ty u takojmë kafe, unë ka marrë me unë ka marrë me folë ore ti ke fut shiritin që bë për ditë me mos e ki me rak, ky shiri që ti thua ti e di shumë mirë që unë e besoj unë të di shumë mirë edhe kur jemi privatisht edhe kur jemi publikisht, unë këtë e besoj dhe ky është një që unë ka sepse unë si brez e vuaj faktin që nuk avancoj do asnjë fushë sepse është kapur nga një dikush njerëzish që e kanë kapur ore ke 4 minuta më burë. Ore dhe 20 do flas, edhe 400 do flas. Nuk ka problem. Po largohu më çketi, unë do flas me votuesin. Po si jemi votues me jemi ne, zotri. Ai kuptoj ja giga arsye që unë nuk do të votoj ty, është kjo sjellje jote. Kjo sjellje jote. Kjo sjellje që kanë
gjithë politikanët shqiptarë historikisht Shqipëri dhe ju nuk jeni ndryshe. Ju nuk jeni ndryshe. Ju keni vetëm demagogji, propagandë. Ta si të them një gjë. Të them një gjë. Jo, po s'po bëni mua, jo, ke 4 minuta do të gjej ty. Po jo mos ka arsh, ke fare të fol me neve për vëlla. Shënime, foli zoti Meçe. Po jo më ngriti një hipotezë. Po ke 5 minuta më burr. Tani ti nuk ke durim. Ç'do të bëj? Po jo ç'do durimi, amarove. Po të bëj një pyetje më të me një letër sirë. A mendon ti? Radhiti mendimet edhe flas. A mendon ti se vetëm me denoncime ti do vish do morësh pushtet? Në këtë fazë a mendon ti denoncime ki boti i di gjithë mileti? Duhet luftoj. Gjithë mileti di, ama vetëm unë çën spak. Po jo vetëm ti më të kanë thënë të tjerë. Po vetëm unë përgatis dose të shkoj atje. Padyshim. Këtë guxim unë dua që ta çoj në parlament. Po jo Shaban. Ti pas ka ardhur vetëm me denoncime. Asi jo, çfarë kemi që mbindesh mua? A kuptoj që sinqerisht do ta them këtë. Sinqerisht, presë të them rroga ka që pensioni aq. Një minutë. Të them unë Shaban, ne kemi folë të privatisht. Nga ty se kam prit, sepse je djali i edukum, je djali që ke logjik. Padyshim. Dhe unë nuk e pres që të folësh 5 minuta po të thu do i letoj. Se merr modelin më të keq politikanëve që kanë vujt këtë 30 vjet. Ti po merr modelin më të keq të gazetarit që nuk e lë tjetrin të flasë. E fton. Po jo më valla. Ore, nuk e lë të flasë. S'e emisioni aty, po. Po më të shesh gazetar, unë kam vërsë si gazetar. Tani më flas. Sa ke vendosur në krahun e zemrës Demaline, ai mendon që ju e bëni bashkë emisionin, kjo është. Po jo, më nuk është puna bë bashkë, edhe një njeriu se ke 5 minuta burr. Ore, një gjë se ndoshta dhe mëson. Të dëgjoj me shumë knajsi. Unë kam shumë respekt për gjithë atë çka jeti. Apo jo kështu më mos merr. Dëgjoj mua. Më bëne tamam si Berisha tash morë mikrofonin dhe nuk pushosh. Po atë do bëja ka dhaj strategji komunikative vetë. Po jo këtu më me kene, ore kur dali. Ai ku ti dali olla, atë punë ka kandidat. Mos fir pesë rebelizmin që ke ti. Deri 11 maj ti do votosh për ne. Ti je i bindur. Okej, shumë. Atë ja çfarë thot Rama, për ju thot kanë dalë, thot sa zdoj këtë vegjel. Të lutaj me biciklishin. Janë disa zojt vegjel që kanë dalë. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo mundet, jo s'mundet, dhe kebras jo bashkë, jo këtë. Ata mua më heqin mallin e Sudes, të Vebiut, edhe të Rapush Xhaferit. Ata ta bëjnë detin kos e ta bëj jetën vaj. Jepi votën atyre, këtu s'do ketë më as korupcion, këtu s'do ketë më as padrejtësi, këtu s'do ketë më as çmimet larta, këtu s'do ketë më absolutisht asnjë problem. Vetëm aman jepini votën që të kapin ata në karrikën parlament. Dhe thonë ne jemi të rinjt. Të rinj, ata janë vetëm në moshë. Shabani sulmi i rëndë. Kërkoj leje nga zoti Demalia që të flas. Patjetër. Tani, qofse ne jemi zogj vel, ky është pulë e lodhur. Është një pulë e lodhur që nuk bën më ves. Pra, edhe në 2013-ën, ky premtonte ujë, premtonte punësim, premtonte shtet. Tani nuk premton më asgjë. Sepse ka ardhur në pikën që nuk prodhon më. Tani, çfarë tha ai? Që ne jemi sude. I bie që ky jetë Xhaferi në këtë rast. Çfarë do bëjmë? E ka thënë dhe Xhaferin dhe Vebion. Në rregull. Çfarë duam bëjmë ne konkretisht? Qesh paketa. Asnjë nga këto nuk ka premtime do falim taksat apo do rrisim rrogat. E para është drejtuesit e administratës publike, të cilët shkarkojnë në punësit civil duke shkel ligjin, nëse gjykata rikthen, kompensimi bëhet nga xhepi i atij që ka shkel ligjin. Qa kërkojmë ne? Ne kërkojmë kufizim mandatesh, që nga kryeministri deri ke dekani dhe rektori, në mënyrë që mos shohim atë që shohim sot, që jo vetëm që kanë një dekan dhe rektor që janë që nga vitit 2000, po janë dhe njerëz që i merr spaku me pranga. Qa kërkojmë ne? Ne kërkojmë të vendosim kufizim të pushtetit të këtyre. Pra, të gjitha këto betejë nuk kanë asnjë nga këto. Tani një sekondë mos është sulmi pa drejt, pra nuk pa hapet thesi këtu, edhe po themi ne siç po bën fakt Rama. Rama thotë do fal gjobat e 10 viteve të fundit, dela i tjetri thotë do fal gjobat deri nga 92-shi. Dalë një do fal gjobat që nga 1912. Pra, do falin edhe taksat. Këta janë Sudi dhe Xhaferi. Ajo që ne po themi është ne duam
ti krijojmë shanset barabarta brezit tim. Ka kërkesë më legjitime kjo për një brez të ri? Konflikti i një javë dhe 1 sekond. O Shabam, pse kufizojeni vetëm te brezit? Më falni një minutë. Kur unë thash që nuk ka fajin populli, po e keni fajin vetë ju, këtë kisha parasysh. Do të thotë që po ti marrim një për një gjitha partitë e vogla, ju vetë kufizojeni. Njëri thotë unë i përkas vetëm djathtas. Më fal, le ta mbaroj të lutem. Po më bëri pyetje pse Brezili. Më fal, le ta mbaroj se s'e kam mbaruar. Do bëj parashtrimi që ta kuptosh më mirë çfarë dua të them. Do të thënë, ju thoni ngelin tek brezi, do të thënë. Ju thoni brezi janë të rinj, ju ata të vjetër e tjerë. Nuk jeti më i ndeshëm nga unë që kam qenë në administratë publike, dihet publikisht kjo gjë, që unë jam i ndeshëm, nuk them se si je ti. Por të thuash unë do marr vetëm djathtë dhe nuk marr. Se po tjetër për të ri ka marr Rama të ri, mos e ka mbyt me të ri. Ka prova që janë korruptuar në sistemin e tjerë. Ju largoni votën tuaj. E kupton? Tani pyetja është kjo. Pse vetë kufizojeni një dhe dyta, pse nuk dini që të na krijoni imazhin për shtypjen, ja unë jam një nga ata votues që votën time se kanë përcaktuar ende, dhe të thoni të dini të jeni kontrasti Edi Ramës dhe Sali Berishës. Nuk mjafton të jesh kontrast vetëm duke bërë denoncimin, por duhet kapur thelbish. Po bën Edi Rama sot. Edi Rama sot kërkon të likuidoj politikën dhe ta zëvendësoj politikën me një administrim të demokracisë. Ruben Beko, mbaroj koha se... Ja, kjo është. Këtu duhet me ja pyetje se do një Shabane pastaj dhe... Po kjo është e Shabane, kjo është te hapi kohën Shabane dhe pastaj Meçe dhe kalojmë në reklam. Ore, a keni kapacitet ta shëm një trekëndshin i cili ju ka zënë frymën sot, jo i Bermudës, është trekëndshi mediatik, ekonomik dhe politik që me këtë unitet është gati të likuidoj gjithçka. Dhe ju e po ju likuidoj, ju ka dhënë hapësira sa tani ju. Ato janë pyetje thelbësore. Këtyre do të jepni përgjigje. Jo drita ujë korrupsion atë. Do të kalojë reklamën, Shabane. Ne do të kapim fijen dhe do ta shturim. Me një deputet, me 2 deputet. Ky është proces. Me një deputet nuk është tani. Pse ke breziri? Sepse ky vend po vuan emigrimin e brezit të ri. Pse emigrojnë të rinj? Sepse në çdo fushë të jetës këtu ka stagnacion. O ka marrë të ri Rama në politikë, s'ka marrë një ri. Edhe në sport, treg po e po, nuk është pasaport mosha më. Tani, nuk është pasaport mosha më. Tani, të rinj që vinë si protezë tek një gojë e vjetër ka edhe Rama dhe Berisha. Së është protezë, vendos protezën, po goja është prapë e vjetër. Ne jemi të rinj që jemi në plan të parë, ne nuk jemi aty për fasadë. Të rinj që ka Rama aty, asnjë nga ta nuk ka thelbin e qenë të rinj që shrebelizit. A mund ta mbyll? Do ta mbyll. Tha një gjë zoti Beko, që edhe tha dhe Rama aty që këta janë trim vetëm në emër. Kush është thelbi i politikës vjetër? Që kryetari i partisë është çiftligar, e ka çiftlikun e vet, ka ndërtu bunker dhe fut aty këtë doj. Ne kemi me vepra, jo me fjalë, listë të hapur. Pra, ne po garojmë të barabartë, si unë që jam kryetari njësë Sturje, Adriatiku, Pano, antarët e tjerë njësës, pra, me vepra, deri këtu tek ju 3 emra, vete Brunilda, Arieli, Marceli, të gjithë janë të barabartë, kush merë më shumë vota, shkon në parlament. Me vepra jemi ndryshe, pra ndërkohë që ai e ka çiftligar, e mbyll e vendos kryetari çdo gjë, ne jemi me garë të hapur në mënyrë barabartë. Mund të them të gjëra të tjera, mund të them që nga sulmet që këta i bën njëri tjetrit, tek idet politike, pra këtu diferenca midis nesh dhe klasës vjetër politike është si nata me ditën. Do të jesh një ofisë do të jeni provuar Shabane dhe nuk ke. Po pra, është e vërtetë, nuk kemi provuar. Ata janë provuar më i lirë. Ata i kemi provuar në kulis. I provojmë kur hapim çezmën, i provojmë kur hapim dritaren, i provojmë kur dalim rrugë, i kemi provuar. Ulica Shtama, Optika Luani, publicitet dhe kthehemi pas pak.